Dita botërore për kujtimi të viktimave të trafikut rrugor organizohet çdo vit për të kujtuar miliona të vrarë dhe të plagosur në rrugët e botës, së bashku me familjet e tyre, miq dhe të tjerë të prekur nga këto tragjedi. Kjo është një ditë në të cilën ne falenderojmë shërbimet e ndihmës së parë si dhe një moment reflektimi mbi barrën e madhe dhe koston e kësaj fatkeqësie të përditshme e të vazhdueshme për familjet, komunitetet dhe vendet. Gjithashtu është një ditë për të diskutuar mbi mënyrat e reduktimit dhe ndalimit të këtyre ngjarjeve. Në muajin janar të këtij viti, në vend u shënuan 107 aksidente rrugore. Numri i të aksidentuarve ishte 127 persona, ndërsa numri i të vdekurve ishte 16 persona. Viti i shkuar rezultoi me rritje të numrit të aksidenteve rrugore, ku 197 përdorues rruge humbën jetën, ndërsa rreth 2000 të tjerë mbetën të lënduar në më shumë se 1376 aksidente rrugore, nga 1234 aksidente të ndodhura në vitin 2020, duke u rritur me 11.5%. Krahasuar me vitin 2019, numri i aksidenteve është ulur me 8.1%. Numri më i lartë është kryer nga grupmosha 25 deri në 34 vjeç, duke zënë 25.2% të numrit të aksidenteve gjithsej. Në 15.3% të rasteve, aksidentet kanë ndodhur si pasojë sjelljes së këmbësorit. Të dhënat e Institutit të Statistikave tregojnë se aksidentet rezultuan fatale për 197 persona me një rritje 8.8%. Rritja për vitin e kaluar në raport me 2020-ën vjen edhe si rezultat i vitit pandemik, ishte atipik dhe vendi hyri në karantinë për disa muaj, duke minimizuar kështu qarkullimin e mjeteve në rrugë. Pavarësisht shifrave që ende janë shqetësuese, ajo që bie në sy është rënja graduale vit pas viti e numrit të aksidenteve dhe mesatarja disa vjeçare mbetet dukshëm më lartë se shifrat e sotme. Kështu në vitin 2016, numri i humbjeve të jetës nga aksidentet rrugore ishte 269 apo rreth 37% më i lartë sesa në vitin 2020. Gjithashtu aksidentet rrugore rezultojnë të parat në listën e urgjencave në shërbimin e traumës. Mjekët bëjnë të ditur se 6 në çdo 10 vdekje që ndodhin nga traumat kanë shkak një aksident automobilistik. Mi ndjekur së bashku një material sa i përket edhe evidencave për aksidentet rrugore, thamë që 2020 është edhe viti me numrin më të ulët të aksidenteve, por kujtojmë se data 15 nëntor përkon edhe me ditën botërore për kujtimit të viktimave të trafikut rrugor. Çfarë aktivitetesh mbahen në kuadër të kësaj dite dhe roli i qytetarëve për të ulur numrin e humbjeve të jetës nga aksidentet rrugore? Do dhe shumë detajet të tjera do t'i diskutojmë në studio me zonjën Lira Pipa, drejtoreshe e kabinetit në DPSHTR. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Faleminderit. Çfarë mund të themi pikërisht për këtë ditë të shënuar në përkujtim të viktimave të trafikut rrugor? Së pari ju falenderoj për ftesën dhe për hapësirën që po i dedikoni kësaj teme me ndjeshmëri kaq të lartë publike. Me rastin e ditës ndërkombëtare të përkujtimit të viktimave të aksidenteve rrugore, DPSHTR bashkë me institucionet të tjera, siç është Policia Rrugore, Bashkia e Tiranës, qendrat të tjera të cilat merren me promovimin e sigurisë rrugore dhe projekte ndërkombëtare të cilat në mbështesin në këtë nismë, kanë menduar të bëjnë një sër aktivitete gjatë sa jave, dedikuar pikërisht kësaj fushate e cila ka për qëllim përveç se përkujtimin e viktimave, fatkeqësisht edhe shifrat janë statistika globale të cilat flasim, nëse flasim në rang global, për 1.35 milion njerëz në vit të cilët humbin jetën si rezultati aksidenteve rrugore. Gjithashtu flitet edhe për grupmoshat nga 5 deri në 29 vjeç, të cilat shkakun kryesor të vdekjeve kanë aksidentet rrugore, ndaj dhe ne për t'u bashkuar kësaj nisme globale, e cila është kthyer edhe në një shifër alarmant edhe nëpër botë, jo vetëm në Shqipëri. Kemi menduar që gjatë sa jave të realizojmë një sër aktivitete, siç thash, me institucionet fjalë edhe për të rritur ndërgjegjësimin për kujdesin, rritjen e ndërgjegjësimit publik për kujdesin ndaj për sigurinë rrugore dhe për të jo vetëm për të suportuar të nisën, por dhe për të reaguar bashkërisht si shoqëri, pasi të gjithë ne kemi një rol në dhe një kontribut për të dhënë për rritjen e sigurisë rrugore në vend, jo vetëm institucionet, por edhe vetë qytetarët. Ndaj
do t'i bashkojmë këto ditë me duke filluar që sot, duke shpresuar që dhe moti t'jetë në favorin ton me një sër aktivitetesh në sheshin pranë Ministrisë Brendshme, pranë pedonales së Tiranës, ku do të ketë këndet e sigurisë rrugore me fëmijët, të cilët do të pedalojnë me bicikleta dhe do të simulohet një mini qytet me sinjalistikat rrugore dhe rregullat e qarkullimit rrugor. Do të ketë simulator ku do të shohin të rinjt nga afër, kryesisht do ketë edhe pjesëmarrës nga shkollat e mesme apo dhe nga shkollat në veçare, dhe do të shohin simulatorët e rripit të sigurimit, pra ku është një makinë e cila kthehet në 360 gradë dhe tregon pikat e kontaktit. Po, pikërisht edhe për vendosjen e rripit të sigurimit, gjithashtu do të jetë bashkë me ne si pjesë e këtij aktiviteti dhe policia rrugore me pajisjet e tyre të kontrollit rrugor, pra për të treguar dhe se si simulohet një aksident rrugor dhe për të ngritur këtë ndërgjegjësim publik, si dhe partner të tjerë, të cilët do jenë do na bashkohen, siç na janë bashkuar gjithmonë, siç është dhe kryqi kuq, që do të mësoj fëmijët për dhënien e ndihmës parë. Megjithatë, teksa ne kemi parasysh aktivitete që organizohen në shenjë sensibilizimi, nga ana tjetër ka një sër faktorësh që ndikojnë në shtimin e rasteve të aksidenteve. Cilat janë ato? Cilat mund të Disa të cilat lidhen me këtë vit, lidhet me tejkalimin e limiteve të shpejtësisë, me mos dhënien e sinjalit në momentin kur ndron korsin, parakalimet e gabuara, janë si gjithmonë disa raste në shtim, janë raste të cilat lidhen me përdorimin e celularit, dhe kjo është vënë re në gjithë botën, jo vetëm në Shqipëri, që është rritur goxha në vitet e fundit, duke qenë se njerëzit komunikojnë në celular ose shohin mesazhe, shohin video, xhirojnë, bëjnë foto, dhe duke rezultuar shpesh dhe në pasoja fatale, pas edhe një shpërqendrim i vogël shkakton dhe pasoja fatale. Megjithatë, siç u tha edhe pak a shumë në insertin më përparshëm, statistikat vjetore të paktën për Shqipërinë kanë ardhur në një trend, drejt një trendi më pozitiv, pra krahasuar me janar shtatorin e vitit 2021 ka një ulje të aksidenteve me 14%, dhe me 2018 në mos gaboj se dhe shifrat janë gati 32%. Pra është një trend pozitiv duke konsideruar dhe faktin që Shqipëria, sido që tjetë, në Shqipëria janë rritur shumë dhe numri i drejtuesve të mjeteve dhe është rritur gjithashtu dhe numri i flotës në qarkullim, edhe duke llogaritur dhe sezonat e ndryshme turistike. Pra këtu normalisht në krahasim nuk i referohem sigurisht periudhës së pandemisë, e cila vetë kuptohet që dhe qarkullimi me mjete nuk ka qenë i limituar. Por sigurisht këto shifra, pavarësisht apo flasim edhe për jetë njerëzish apo dhe për aksidente, vlen na mbush me optimizëm edhe fakti që treguesit vinë në rënje. Dhe kjo vjen edhe sepse Kombet e Bashkuara po bëjnë një dekadë, ja kanë dedikuar këtë dekadë sigurisë rrugore 2021-2030, ku synohet bashkarisht, domethënë në të gjitha vendet e botës, që numri i aksidenteve rrugore të ulet me 50% në vitin 2030. Dhe besojmë që bashkarisht, bashkë me institucionet e tjera, por edhe me rritjen e ndërgjegjësimit publik, pasi dhe kjo ka pasur, edhe media gjithashtu ka luajtur një rol shumë të rëndësishëm në uljen e në rritjen e ndërgjegjësimit qytetar për kujdesin e shtuar që duhet të tregojnë trafik, durimin. Po infrastruktura rrugore është përmirësuar në dhe është indikator në uljen e rasteve të aksidenteve? Patjetër që ka të bëjë shumë infrastruktura rrugore, sinjalistika rrugore më përmirësuar, krahasuar edhe më përpara pasi janë bërë goxha investime edhe nga institucionet e tjera. Sikundër, të paktën edhe në lidhje me çfarë ne mbulojmë më tepër fushatat të cilat i kemi nisur që në vigjëli me fëmijët, në shkollat nëndvjeçare kemi nisur program bashkë me Ministrinë e Arsimit, ku tashmë rreth dy herë në javë bëjmë program në përshkollat të ndryshme, jo vetëm të Tiranës, po dhe të Shqipërisë, mund të themi 14 qytete, mund të kemi qenë në programet e sigurisë rrugore, simulojmë situatat të trafikut rrugor me fëmijët dhe nxënësi duke i shpjeguar rregullat e qarkullimit dhe ku më mirë se sa me fëmijët të mësojmë brezat e rinj që kur të rriten dhe të jenë nesër pas nesër shofer apo dhe këmbësor apo ciklist, të jenë më të përgatitur dhe gjithashtu ata edhe kur shkojnë në shtëpi ke familjet e tyre janë më të kujdesshëm raport me prindrit i thonë vendos rripin, janë fëmijët ata që po fillojnë edhe
fillojnë dhe kjo nëse ndiqet në një mënyrë lineare çdo vit me përkushtim do rezultoj disa vite më tutje në një efekt edhe më zbritës. Megjithatë ne vim nga një periudhë e cila është abuzuar shumë të paktën me ata që marrin patentën për herë të parë, dim që shumë vite përpara patentat merreshin edhe pa qenë prezent, edhe këto fryten e jemi duke i korru pikërisht kohët që po jetojmë. Por ama bëhet shumë e vështirë ndonjëherë për parandalimin e aksidenteve dhe kemi parë aksione të ndryshme nga struktura shtetërore duke filluar që nga radarët, që nga dronët, që nga le të themi postobloqet që kanë qenë dikur edhe më prezente dhe duket sigurisht të pamundur ndonjëherë të privosh ose të shmangësh aksidentet. Së fundmi ka filluar të futet le të themi në si një metodë re, mbasi ti ta marrin patentën është ritestimi. Duket që është një formë shumë e mirë për parandaluar gjithë ata shoferët të cilët e kanë keq përdorur makinën gjatë gjithë viteve. Apo funksionon? Faktikisht, dhe më thënë, me, në vitet të fundit janë marrë disa nisma të cilat lidhen me çështjen e procesit të testimit dhe marrjes së patentës. Kemi filluar fillimisht me pyetjet e testit, duke ndërhyrë në procesin e teorisë, duke thjeshtuar, përmirësuar më saktë, nëse duhet ta themi më, në mënyrë më korrekte, testin e teorisë. Pra, kemi ndërhyrë në pyetjet pasi ka pasur më përpara pyetje tendencioze të padomosdoshme për të pyetur në test, jo se testi është bërë më i thjeshtë që mund të merë, por është bërë më i kuptueshëm për cilin do kandidat që po të mësoj, sigurisht kalon në mosherën e parë, e merr me të dytën, domethënë statistikat e provojnë të pjesë, duke bërë dhe më të thjeshtë, duke i çuar dhe njerëzit drejt përgatitjes teorike dhe duke frekuentimit të rregullt të autoshkollës. Sigurisht ne kemi punuar dhe me procese të tjera të cilat lidhen dhe me nismën të cilën po flisnim pak më përpara, ka filluar tani në qershor që të gjithë shkelësit e rënd të rregullave të qarkullimit, pra rastet problematike të cilat ne i ndeshim në rrugë ose shpesh përfundojnë dhe në raste fatalitetesh të cilat bëhen kronika shumë të rënda në përlajme, kemi vendosur në bashkëpunim dhe me policinë dhe me institucionet e tjera për të ritestuar, për të rifutur në proces të gjithë personat të cilët humbin të gjitha pikët e leje drejtimit. Dhe që nga qershori në Mosgaboj janë rreth 162 persona të cilët janë ju është hequr patenta për këtë arsye dhe janë regjistruar në autoshkollë, bëjnë të gjithë procesin e autoshkollës nga e para duke paguar sërish para për regjistrimin. Pra është një angari për godoj që dhe rezultatet kanë rezultuar dhe 10 persona dramatike. Por nga ana tjetër, na është paktën më pozitive që këta persona nuk i shohim më në rrugë dhe që ata duhet të nënshtrohen testit teorik, bëhet fjalë për një test teorik për normat e sjelljes, pra nuk është një test siç është ai i një fillestari ose një personi që po i nënshtrohet patentës për herë të parë. Dhe gjithashtu bëhet edhe një testim praktik, pra është bërë tashmë më vështirë dhe është një si ne e quajmë si një shkollë riedukimi për ata që janë problematik, pra bëhet fjalë për shkelje goxha të rënda, nuk bëhet fjalë për humbje. Duket që është gjetur receta e dur me sa po. Është një përpjekje, domethënë nëse i referohemi disa nismave, pasi normalisht ne lidhemi më tepër me procesin e testimit dhe marrjes së patentës, që të ulet sa më tepër abuzimi që mund të ndodhur dhe më përpara dhe të bëhet një proces sa më transparent. Gjithashtu ne e kemi vendosur për herë të parë, kemi testin teorik që simulohet online, pra të gjithë kandidatët që përgatiten mund të futen, është dhe aplikacion tashmë leje drejtimit DPSHTR, që është shkarkuar nga rreth 4000 veta, domethënë. Dakor, këto janë fushata sensibilizuese për qytetarët në Shqipëri dhe aq më tepër shkojnë paralel për ndryshimin dhe përmirësimin e infrastrukturës rrugore apo edhe të aksidenteve. Por, për fatin tonë të keq, është vënë re që pjesa më e madhe e aksidenteve ndodhin në sezonin e verës, ku ka edhe turist, shqiptar po aq emigrant, të cilët vinë në Shqipëri. Dhe kjo ka rënduar shpeshherë edhe aksidentet rrugore në vend. Çfarë nuk shkon, çfarë kemi mangësinë që edhe kur vinë të huaj turistët, pa dashje shkojnë në fatalitetin e aksidentet të ndryshme? Kjo lidhet me një kulturë të përgjithshme që ne kemi ndaj për rrugën dhe për përdorimin e mjetit, por dhe për kulturën tonë si qytetar, qoftë edhe si përdorues të tjerë të rrugës, pra dhe si këmbësor, apo dhe si ciklist, pavarësisht se për shembull në Tiranë mund të jenë shtuar shumë dhe korsit e bicikletave, do të thonë në vitet e fundit paktën janë marrë disa nisma të tilla nga bashkia. Sidoqoftë janë në përqindje të statistikave të aksidenteve, një pjesë e madhe e të aksidentuar
shoferve janë këmësorët dhe ciklistët, sepse dhe këta të fundët, jo vetëm shoferët, shpeshherë nuk janë të kujdesshëm, madje dhe shoferët në njëra ankohen, që si nuk e respektojnë sinjalistikën, nuk e respektojnë vijat e bardha. Pa mirë dhe këto skuterat në qarkullim po, që është një problem global, dhe më thënë që edhe në konferencat të mëdha të cilat po mbahen tani në dhjetor, një nga temat është pjesa e skuterave elektrik, që është, duke qenë se është një produkt që ka hyrë së fundmi, po bëhet edhe një legjislacion i përshtatshëm edhe në vendet jashtë, ndoshta edhe në Shqipëri, duke bashkëvepruar edhe me institucionet e tjera, sigurisht, duke parë nevojën. Po ne padashi e vendosim në konflikt drejtuesin e mjetit me këmbësorin, ç'do të thotë, nëse marrim parasysh kryqëzime të ndryshme në Tiranë, me semaforët e vendosur, nëse i jepet përparësi djathtas, po themi, makinave që të lëvizin, po ashtu i jepet nga ana tjetër përparësi këmbësorëve. Dhe kjo krijon përplasje mes të dyja palëve. Kush e ka të drejtën këtu? Pra kur flasim për përmirësim të infrastrukturës, duhet vi zinxhir, jo vetëm nga përdorusi rrugës. Patjetër, pra, ne kur po thonim dhe pak më përpara, kjo është një zinxhir, siguria rrugore është një zinxhir faktorësh, pra është ndërveprimi institucional së pari, sepse ne shteti ka sigurisht barën kryesore, përgjegjësinë kryesore për të garantuar infrastrukturën, proceset e transparente të marrjes së patentës, që lidhen edhe me pjesën e shkollave që po thonim dhe çfarë edhe me fushatat, por dhe duke mundësuar infrastrukturat të posaçme edhe për shoferët, edhe për këmbësorët, por edhe për ciklistët. Dhe gjithashtu, nëse vlen dhe të flitet edhe për pjesën që së shpejti do ngrihet edhe poligoni parë i testimit praktik, pra është një investim që ndodh për herë të parë, pasi aktualisht edhe këto kushtet e testimit të praktikës ndodhen jo në formatin që duhet të ndodhnin, por është një lajm që kemi publikuar para disa ditësh dhe brenda 6 muajorit të 2023-shit kjo do të vijë në dispozicion jo vetëm për kursantët apo edhe për subjektet për ato shkollat për të zhvilluar praktikat e tyre, por dhe për të patur një qendër për herë të parë me simulator, pra sepse është ndryshe kur ti para se të marrësh patentën provon edhe vendosjen e ripit, pra jo thjesht të thuhet nëpër mesazhe video, sepse dhe njerëzit shpesh thonë okay, këto ne i dim, nuk është se si dim si efekte, por përsëritja duhet të ndodhi edhe në mesazhet që ne përcjellim. Pra, dhe kjo prandaj është edhe reflektuar për shkak të infrastrukturës, leve dhe drejtimit të marra në mënyrë më të merituar në kohët e fundit, gjithashtu dhe rritjes së sigurisë së mjetit, pasi një nga shërbimet që ne ofrojmë dhe që kemi marrë që nga viti 2021 është shërbimi kontrolli teknik, ku vetëm gjatë vitit 2022 30% e mjetëve janë ngelur ose refuzuar ose janë kthyer mbrapsht për të shkuar në servis dhe për të bërë. Faktisht një temë mjaft e gjerë që nuk do të mjaftonin vetëm këto minuta që kemi. Për të provizuar një temë tjetër që duhet ta theksojmë është pikërisht edhe çështja e kilometrave të makinave që nuk e kuptojmë. Por do të kemi mundësi ndoshta të flasim një herë tjetër. Ju falenderoj shumë. Shumë faleminderit. Ndërkohë të dashur miq që do të shkëputemi pikërisht nga lëvizja me makina dhe sigurisht do të shkojmë në një tjetër temë, do të flasim tashmë për sulmet kibernetike më të bujshme. Do të ndjekim një specialet përgatitur nga gazetarët.